Vlerësime të ndryshme për vizitën e shefit të inteligjencës amerikane në Kosovë kanë dhënë dy kryeministrat e Kosovës, Ramush Haradina i AK-s dhe Abdullah Hoti i LDK-s. Hoti ka thënë se shefi CIA-s u detyrua të zbarkojë në Kosovë për shkak të politikës konfrontuese të pushtetit aktual me Shebat. Për fat të keq të popullit të Kosovës, dogmat politike të Kurtit e Osmanit dhe konfrontimi i tyre me aleatët, garantuesit e sovranitetit Kosovës, për rendin e veprimeve në veri e kthyen Kosovën në çështje të sigurisë për NATO-n dhe BE-n, si dhe për aleatin kryesor të Kosovës, Shebaan. Sigurisht se këtë situatë e përdori Serbia me tendencë për të krijuar një vatër të re krize në Evropë, siç dëshmohet me sulmin terrorist të 24 shtatorit 2023. Rrjedhimisht, shefi i CIA-s detyrohet të zbarkojë në Prishtinë. Ai do të duhet të zbarkonte në Bosnjë dhe Serbi, por jo në Kosovë. Hoti ishte zgjedhur kryeministër pas rrëzimit të qeverisë Kurti 1 nga partneri koalicionit LDK-ja në arsyetimin për prishje të raporteve me Shebat. Ndodhi kjo gjatë administratës së ish-presidentit Donald Trump, e cila insistonte ta shtyjë Kosovën dhe Serbinë drejt një marrëveshjeje për normalizim ekonomik. Hoti në cilësinë e kryeministrit nënshkroi marrëveshjen e zotimeve në Washington dhe nga pak pikat e saj që janë zbatuar është njohja e Kosovës nga Izraeli. Ndryshe nga Hoti, ish-kryeministri Ramush Haradina i tha se vizita Burns është nderi i madh dhe lajm i mirë për sigurinë e Kosovës. Institucionet e Kosovës duhet të qëndrojnë të palëkundura për aleancën me Amerikën. Takimet e drejtorit zotit Burns me udhëhecët e institucioneve janë lajm i mirë për Kosovën, sa i përket Kurtit dhe agjentës së tij. Ja lëm kohës ta dëshmoj, por askush nuk mund ta rrezikojë aleancën e Kosovës me Amerikën. Ajo është e përjashtme dhe etike. Por vet Haradina gjatë mandatit të tij si kryeminister është ballafaquar me kërkesën konstante të Shebas për t'ia hequr taksën për 100% madhrave me origjinë nga Serbia. Ajo ishte vendosur si kundërpërgjigje ndaj fushatës diplomatike të Serbisë kundër Kosovës.